إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد Allahu Azza wa Jalla falenderojmë prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavat dhe selamat i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fesnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhërojmë Allahun Azza wa Jalla për begatitë dhe mirësitë e mëdha, në veçantë për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evladi. Këtë hutbë e fillojmë me dhikrin dhe me përmendjen e Allahut më të preferuar që është në këto ditë, që përmendet në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai ka pas traditë që në këto ditë sa më shumë e sa më shpesh të i përmendë përsërit këto fjalë, duke thonë Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ستثبت الله عز وجل ويذكر اسم الله عليه في أيام معلومات dhe ta përmendni emrin Allahut Azza wa Jall në ditët e njohura. Thonë komentatorët e Kur'anit famëlartë se ditë të njohura është për qëllim ditët apo 10 ditët e para të muajit Dhul Hijja. Kjo është dhikri i haxhilerëve. Kjo përmendje është e haxhilerëve që na duke qenë në vendin tonë nuk mu përngjasu me haxhilerët vizitorët e shtëpisë së Allahut Azza wa Jall. E të nderuar praneshëm, le ta kujtojnë ata vëllezër që vitin e kaluar kishin mundësi e shëndet me shku në haxh e i pengoj lakmia për dunjo, e këtë vit që nuk mundën me shku në haxh. E le ta kujtojnë se nëse ju vjen e gjeli çfarë xhevapi kanë me dhënë Rabbul Aleminit pse nuk shkuan në haxh vitin e kaluar. Se këtë vit nuk ka haxh, sigurt është. E vitin e ardhshëm është me pikë pyetje. E a do të kesh ymër si vjet e në mot me shku në haxh, ti kujtoja dhe mendoja si kimi dhonë gjevap Rabbul Aleminit, ama se ki vonë, spaku me dhikër dhe me përmendjen Allahut Azza wa Jall, me këtë dhikër që e përmenda, këto ditë kaloj dhe kërkot tek Allahu Azza wa Jall shans, ymër dhe shëndet që përsëri të hapët qabe dhe të shkosh atje. Këshilla në vijim është që besimtarin këto ditë të zgjedh shokët, me qëllim po e përmendje se janë ditë të mëdhaja. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wal mar'u ala dini khalili, e njeriu është në shokun në fen e shokut të vet, në fen dhe dinën e mikut të vet. Sikur kimi pas shokët o kolla dhe ti kimi pas ashtu tërbien. Nëse ki shok që përmendin Allahun edhe ti kimi përmend Allahun. Nëse ki shok që agjërojnë këto ditë edhe ti kimi agjëru. Nëse ki shok rreth vete që falen, lutën dhe bëjnë dua, edhe ti kime falë, kime u lutë dhe kime bo dua. Ama nëse ki shok, ndryshe nga kjo, do të bëhesh sikur ata. Andaj, sikur çdo herë, por shtash halo ma fuqishëm, mundohu me i zgjedh shokët më të mirë, më të devotshëm, më të sinqert, që këto ditë në vend sa ti kalojsh në gjunahe, mundohu me i kalu një ibadet, adhurim, dua, lutje, istikfar, tëube, ashtu si që ka hije më së miri besimtarit. Andaj këtë hutbe ja kushtova se çfarë vepra të bëjmë në këto 10 ditë. Ja vënë kalu me përmendë për vlerën e këtyre 10 ditëve, sa të mëdhaja janë. E këtë javë përmendmi çka me bona në këto 10 ditë. Sot një javë vetëm se ma është Bajram. Na kanë mbet para vetes edhe një javë. Që këto 7 ditë, këto një javë me i shfrytzu si është më së miri dhe si është më së i kënaqur me neve Allahu Azza wa Jall. Agjerimi të nderuar praneshëm. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithet që transmeton të sakta thuhet që këto 9 ditë të gjitha i ka agjeru. Hiç pa shkëputi ka agjeru 9 ditë të plota. Dhe e ka veçu ditën e 9 me agjerim, ditën e Arafatit,
që i bje ditë e ente me tonën, i 30 i bje ditë e ente, se 31 që është bajram, ditë e gjumo, i 30 është ditë e ente. Gjdo ditë thënë gratë e pejgamberi sallam, këto 9 ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjeronte. Gratë e veta të regojnë sa ju qekin syfir, e gratë e shifshin. Dhe thonin gjitha këto 9 ditë i agjeronte. Ama e veçeke me agjerim ditën e 9, ditën e fundit, ditën e Arifës. Ato agjilerët atje në Arafat do t'jenë, na këtu do t'jemi me agjerim dhe do t'mundohemi së bashku me ata me garu. Na me agjerim, ata s'kan drejt me agjeru, si janë një hram. Ama na, si jemi në Arafat, jemi këto. E do t'mundohemi me agjerim të amrim Arafatin. Ama Allahu Azza wa Jall, atë ditë makfiret e kalon makfiret edhe për ata që janë në Arafat, edhe ata që janë në vende tjera. Sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siyamu yawmi Arafa, ahtasibu ala Allah, e një keffire senet e leti qablehu wal senet e leti ba'dehu. Tha pejgamberi sallam, agjerimi ditës e Arifës, kam i mytë, kam bindje, shpresa të mdhajet e ka Allahu Azza wa Jall, si kjo ditë agjerimi, i falë gjënat e vitit të kalum, por i falë edhe gjënat e vitit të arshëm. 2 vite gjënat e falen, me agjerimin e një ditës. So është ditë madhështore, e na mundohemi me garu, me agjilerët, me ata që janë një hram, në atë vend të shkrejt, në midis vendit tonë, si më mire, si më rahat, mundohemi me garu me ata. Mos e le këtë garë. Dhe agjirej këtë ditë të ejnëte, që vjen me bindje të thellë, se Allahu ka me t'i falë gjënat e vitit të kalum dhe gjënat e vitit të arshëm. Mos me ndoni se këto janë për me i boj qef dikujt, dhe për me kalu ditën. Këto janë premtime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Rabbul Alamin e ka mësua ashtu me fol. Se dikush ka me thonë, aha kollaj kana. Unë e pa i graj si du, ka me agjeru ditën e Arifës, edhe Allah i mi falë. Themi, aj që thotë shto Allah i se aban nasip me agjeru ditën e Arifës. Edhe aj që agjeron ditën e Arifës me këtë ditë s'knaqët badjave, veç pa buke pa ujmejt. Ama besimtare ki katë. Edhe nëse ka bo gjënaj, që s'ka askush prej neve pa gjënaj, që e bën njet, hakikat me agjeru këtë dit, Allah ja bën nasip, a i mu përmirësu, me fillu një jetë të rej, një jetë ndryshe, o vlezët e mi. Kjo dunjo është e tilë, që në te ka sprova të lashe, ka edhe gjënahe, krejt nga gabëjmë në formën e vetë, s'ka askush prej neve pa gjënahe. Edhe këto premtimet e pejgamberit sallallahu janë freski për neve. Janë pastrim, janë stacione të pastrimit, sikur që autobusi ka stacionet e veta, Allahu me gjuhën e pejgamberit sallallahu i kalon disa stacione në këtë tokë. Që mi thonë umetit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, këto stacione kur të kaloni, kur t'ju vjen dita, koha, ndaloni, pastrohuni dhe vazhdoni rrugtimin. Na, apet ndoshta do të gabojmë, por apet do të kërkojmë falje, ama nuk e bëjmë me një jetë që me gabu. Në vjen përmendmi dua, lutje, e përmendëm pak edhe javën e kaluar, ama shtash në ditën e Arafatit është një lutje e veçantë, ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairu duai duau yawmi Arafa. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duaja më e mirë është duaja në ditën e Arafatit, në ditën e Arifës, ditën e ejnëte. Atë ditë edhe kime qenë agjerusha, edhe kime qenë me sadaka, së është ditë Arife. Ki populli jonë është i mirë, bujar. Këto besimtar kanë dëshmu vete se ditën Arife se arën jetimin, se arën fukaran, pa në mendoje. Ditë Arife ti me Ramazan, ti me sadaka, ti me dua, ti me punë të mira, ti me respekt të vlatëve tu, familjes tënde, që në vlatë të tu, bashortën tënde, mundosh edhe ti me ka një dhurat bajrami mu ablej. Edhe me dua, o Allah i thu, falma. Qka me ndonë? As ka me ta falë ti Allahu Azza wa Jall? Vallahi Rabbul Alemini tërprot, kur robi është në këtë halë të mirë, gjendje të mirë, mos me u përgjish duas së ti. Në ditë të madhe, nuk ja këthen Allahu as kujt dua në bosh. Këto dur, çprasta nuk kthehen. Kur qonë ka qeli me njetë të mirë, me dua të mirë, në këtë halë ti eshte agjerushën me sadaka, me dua, se është dita më e madhe e duas, e ti e shfrytëzove këtë ditë për dua dhe i thove Allah, bje ma ketë, apo largo ma ketë. Dikush prej neve ka nevoj për mi ardhë diçka, e dikush prej neve ka nevoj për me largu diçka nga mesi i vetë. E në kur ta lusim Allahu në këtë gjendje, vallahi Rabbul Alemini,
nuk lejon që neve mos më na u përgjigj në lutjet e tona dhe këtë bëjeni me bindje dhe besim të plot dhe të thellë në Allahun Azza wa Jall. Kurbani. Mos harroni me prej kurban. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili ka 6 muaj nuk dhëske zarr në shtëpinë e vet, prejke kurbana. Prejke kurban dhe atë prejke me dorën e vet. Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a dini argumente sa dojni, do t'ju mjaftoj vetëm kjo. Thot Allahu azza wa jall, fasalli li rabbika wanhar. Falu për Allahun dhe prej kurban për Allahun. Veç kujtoje Ibrahimin alayhis salam, edhe ti kujtoje se a dush mu menduna me prej kurban ajo. Kurbani ka ardhur me falendru Allahin për nimetet që na e ka dhënë. I pari që prejti kurban ke Ibrahimi alayhis salam. Pse e prejti? Hajde kujtoje për i Zotit. Pse? Se Allahu e urdhënoi në fillim ta preje vladin e vet kurban. E kur Allahu ja lejoi që mos me preje vladin dhe i tha preje një kurban në vend të vladit ton, ai kujtoi ai diher? Wallahi se ka kujtuar diher. Asnjëherë se ka kujtuar diher. Disa njerëzve që ju ndodhen kur ju vinë zor, mi thonën ketë kurbanat e Shkupit prej i pret. A mi thonë kurban Bajram, një kurban prej e papasaj të lashe, se di si kam rejndët, kam do matematika, do e sape. O, matematikën e imanit se kin Tereziti. Son pyjtje matematika e sapit, këtu si e në Terezit diqka. Imanit se kin regull diqka. Që ti se lidh kurbanin me Bajramin tëndë. Kujtoj me ta pas obligu Allah ti me therë një kurban, e vladin tëndë, e me ta leju ma se me thonë, që një kurban, a ishe mendu diher? Nuk isha mendu vallaj diher une, edhe e di si së cëdi për juve, askush nuk ishte mendu. Qka ki mu mendu për me prej kurban? Pak nëse i ki e sapën Terezi, një dinar nëse i ki onë është prej atë kurban. Prej edhe ti zbukuroj ditën e Bajramit me kurban. Edhe ti gëzoje familjen tonë dhe gëzoje dikan rreth teje. Mos lejo që mu bo koprac. Disa njerëz fatkeqësisht prejnë kurbane vetëm kur i bje dikush në hall, i vjen një dënim i madh, thot si ta liroj ket, vallaj dhe e prej një kurban. Ki kurban është kurban një kopracve, ciciazhve. I thot Allahit kush ti nëse bema mu ket, unë ti ka me ta prej një kurban. Ku ki pa kështu? Ti me kalu jetën mirë. Kjo si ka i e besimtarit. Ta përmisojmë gjendjen tonë dhe hallin tonë me hapa konkrete dhe praktike. Me hapa konkrete dhe praktike. Dhe fundit xhamati jemi ndershëm, është një gëzim i kitu metit këto ditë, që ndu të ndoja të gëzim me juve. Këto ditë, në disa qendra të botës, janë duke o hap disa xhamia që tregojnë identitetin tonë dhe tregojnë se ato vende muslimant janë shumicë dërmuese. Elhamdulillah, është vetëm se më ka fundi xhamia e madhe në mes të Tiranës. Mos harroni se këtë nuk to këtyre qytetet që i përmendi. Edhe pse kanë qenë muslimanë hanedan shumicë. Çdo herë ka pas kisha dhe katedrala, ama xhamia s'ka pas, se muslimanët i kanë shkel. Pas shumë viteve, elhamdulillah, don Allahu azza wa jall, pastaj edhe besimtar të mirë, të urtë, të devotshëm, e Allahu ja çon rrezik dhe nasip muslimanëve të Tiranës, si donacion nga Turqia e madhe, nga vllazërit e tonë të mëdhej, që atje mu bo në qendër të Tiranës një xhami. U bo, elhamdulillah, u leju që në muzeun e Aja Sofjes edhe të falen muslimant. Ajo është tash edhe muzej edhe xhami. Kanë mundësi muslimant edhe me vizitu, edhe jo muslimant me vizitu, po muslimant kur t'ju vjen namazi, kanë drejt mu falë në te dhe e banën papare me hi. Është gëzim që në qendër të Stambollit t'i kthehet identiteti muslimanëve, që në qendër të Prishtinës t'i kthehet identiteti edhe shqiptarëve, që fillojnë ndërtimi i xhamisë së madhe të Prishtinës. Zoti i shpërblet gjithë ata që kontribuan, ama nuk ka marru edhe një cent. Jemi të prit, e dim na, dhe kemi ymit të thellë dhe bindje të plot, dhe mbetit obligim i gjitha institucioneve tona, edhe neve me na e bo Burmali xhamien. Edhe na dojmë kur shkojmë qendër në Pllashtat, kur shkojmë atje me fëmijët tonë me shëtit, kur t'na kape namazi, mos me hiç 5 kilometra për marrë mu fal. Por me pas xhamin aty ku ka qenë, s'kërkojmë diçka të re, aty ku ka qenë.
Ta lusim Allahun Azza wa Jall që edhe neve Allahu të na e rikthen burmali xhamien, po e tham me gojë të plot, burmali xhamien, të mos e harrojmë na, sikur se kanë harruar gjyshit e tonë dhe të apërkujtojmë gjithë një, edhe vlatëve tonë se këtu e kemi një nishan tonin që ne kanë marrë me zor. Allahun Azza wa Jall elus që t'i bekoj gjithë musliman që i kontribojnë për shpita Allahut Azza wa Jall, që i ruajnë shpita Allahut Azza wa Jall, që përkujdesen për shpita Allahut Azza wa Jall dhe të na bën nasip që në këto ditë të mëdhaja t'i kalojmë ashtu siç është razi Allahu Azza wa Jall, walhamdulillahi rabbil alamin.